i bëj thirrje parlamentit shqiptar të mos votoj sot ligjin për shitjen e tokës bujqësore tek të huajt. Ju siguroj që një ligj të tillë shumë vende të BE-s nuk e kanë. E mbi të gjitha dhe ato që e kanë, e lejojnë shitjen e tokës bujqësore vetëm brenda për brenda qytetarëve të Bashkimit Evropian. Pra jo të mujahidinëve, jo të njerëzve që vinë nga kontinente të tjera që mund të marrin tokën tonë dhe të bëjnë pastaj ç'të duan me të. Ju lutem zotërinj. Unë nuk ju njoh asnjërin për ju personalisht, nuk jemi takuar asnjëherë personalisht. Por i bëj thirrje ndërgjegjësve tuaj. Nëse brenda jush ndiheni shqiptar, nëse brenda jush keni një çik dinjitet që t'ju ketë mbetur nga ajo lund psikologjike që ushtrojnë liderët e partive tuaja mbi ju. Nëse ju kujtoni gjyshat dhe stërgjyshat tuaj që e kanë larë me gjak dhe ato, si ato të mitë dhe gjithë shqiptarëve kanë larë me gjak tokën tonë. Për hir të tyre, për hir të kujtimit të tyre, për hir të varreve të tyre, mos e shitni sot, mos e firmosni shitjen e tokës bujqësore tek të huaj. Pasi Shqipëria kështu do mbaroj. Shqipëria kështu do bëhet plazh tregut. Do mbesim si kurdët pa atë. Dhe nëse mesim pa atë, kemi mbetur pas një kujtim, pa varret e të parëve, pa vitet tona që kemi kaluar në vendin tonë, pas një të drejtë. Do jemi të humbur. Ju bëj thirrje në koshiencën tuaj. Mos u bëni kujsling. Mos ju nënshtroni vullnetit të liderëve tuaj. Ato tashmë e kanë marrë rrugën e tyre. Mos u bëni bashkëfajtor në një tragjedi kaq të madhe. Mos e firmosni këtë ligj, pasi do jetë gjithmonë një peshë e rëndë në koshiencën tuaj. Nuk do e përballoni kurrë në jetën tuaj një peshë të tillë. Mos u dorëzoni. Mbani veten. Tregoni shqiptar. Tregoni të besës. Pasi të je shqiptar është një privilegj. Të je shqiptar është një lundti e Zotit. Shqiptar kur ta zbulojnë me të vërtetë historinë e tyre do kuptojnë se kush janë. Në momentin që do kuptojnë se kush janë do ndihen të gjithë mbret. Bëhuni dhe mbretër sot. Mos e votoni këtë ligj. Mos e votoni shkatrimin e Shqipërisë. Zoti e bekov Shqipërinë, Zoti e mbrojt atë dhëun tonë.